Gjenzilat përshëndes, çfarë masash janë marrë dhe kur do të nisë zbatimi i tyre? Përshëndetje Genta, në prag të ndeshjes që do të zhvillohet ditën e nesërme në orën 20:45 minuta, mes sfidë kjo mes Shqipërisë dhe Polonisë, tashmë dhe policia e shtetit ka marrë të gjitha masat e nevojshme për të garantuar rendin dhe sigurinë para, gjatë dhe në deri në përfundim të kësaj ndeshje futbolli. Plani masave nisë që ditën e sotme në fakt me mbërritje në vendin ton të ekipit të Polonisë, ku që nga momenti i uljes të tyre në aeroportin e Rinasit dhe deri në akomodim në hotel dhe më pas ditën e nesërme në stadium dhe deri në rikthimin mund themi në aeroportin e Rinasit do të jenë të shoqëruar nga oficerët e policisë. Autobusit tyre do të jetë i shoqëruar nga forcat e rendit. Por nuk është vetëm një masë e ndërmarrë nga ana e policisë së shtetit, po ashtu në bashkëpunim edhe me policinë bashkiake, por edhe strukturat e tjera në fakt do të ketë njëse rrugësh të bllokuara, rrugë të cilat do të fillojnë të bllokohen që ditën e nesërme, të dielën e datës 10 shtator, që prej orës 15:00 dhe deri në përfundim të ndeshjes dhe shpërndarjes të gjithë tifozëve, qofshin ata shqiptar apo të huaj. Cilat janë rrugët kryesore që do të bllokohen, pra ku do të ketë kufizime, Gjensila? Siç po e shohim edhe nga pamjet në fakt, bllokimi i këtyre rrugëve janë po mund të vijë Gjensila. Në fakt, të cilat do të bllokohen që prej orës 15:00, këto 10 rrugë janë kryesisht të gjitha rrugë që të lidhin me stadiumin Air Albania, aty ku do të zhvillohet dhe ndeshja dhe sfida mes kombëtarës shqiptare dhe polonisë, konkretisht përsa i përket blokimit të këtyre rrugëve është bulevardi Dëshmorët e Kombit, i cili fillon që 20 metra nga ura e Dajtit, po ashtu është rruga Papa Gjon Pali 2, rruga Dervish Hima, janë rrugët Asim Zeneli, Themistokli Gërmeni, Ismail Qemali, që fillon në kryqëzimin e liceut, po ashtu është pranë shkollës Kosova, rruga Mustafa Matohiti, si dhe rrugët e tjera që janë po ashtu shumë pranë me stadiumin Air Albania, si Lek Duka Gjini që është një nga rrugët më afër ish-gardës së Republikës, mund të themi dhe më pas përfundon në afërsi të stadiumit Air Albania, si dhe Avdyl Frashëri pranë kryqëzimit të Librit Universitar. Këto rrugë do të jenë që në orën 15:00 të bllokuara nga e dita e diel, nga dita e nesërme dhe deri në përfundim të kësaj ndeshje. Por ndërkohë do të ketë po ashtu masa të tjera shtesë nga ana e policisë së shtetit, siç janë ato të kontrolleve që do të bëhet jo vetëm tifozëve, kryesisht tifozët të huaj, por edhe shqiptarë që do të ndjekin këtë ndeshje, por dhe personave të tjerë që janë të paautorizuar për të futur në stadium, konkretisht persona që do të kontrollohen jashtë dyerve të stadiumit, duke qenë se stadiumi i hap dyert në orën 17:00 dhe i është bërë një apel nga ana e policisë së shtetit të gjithë këtyre personave, të gjithë tifozve që të paraqiten sa më shpejt jetë mundur për të futur brenda stadiumit në këtë lloj forme për të mos krijuar tension apo dhe radhë në pjesën e futjes së tyre. Ndërsa kontrollet po ashtu do të ketë edhe për sa i përket kontrollet e intensivshme në fakt, një nga plani masave që është bërë thuajse në çdo lloj ndeshje futbolli, por duke qenë se kemi të bëjmë me tashmë edhe me këtë ndeshje ditën e nesërme, siç është ajo e sfidës mes Shqipërisë dhe Polonisë, kontrollet do të jenë shumë të intensivshme për të gjithë ata persona, ata të cilët do të jenë janë persona që do të shohin këtë ndeshje brenda stadiumi dhe nuk do t'i lejohen sendet e forta, po ashtu flakadan, po ashtu edhe përsa i përket jo vetëm sendeve të forta dhe çakmak, thika, karikusat e celularve, por po ashtu edhe për banderola që mund të kenë thirrje raciste. Gjensila Kodra, të falenderoj shumë për të raportim të drejtë për drejtë.